Kur ti themi dhikrët e mëngjesit në mbrëmje ashtu si cikën në mbrojën e muslimanëve, do të me thonë me radhë ashtu si qënë në radhit në libra, apo me përzi radhitin, me përzin radhitin. Nuk i thu me radhë, për arsye se nuk ka argument, pipi nga mesom që do të mi përmbajt radhitis. Po këto dhikrët që kanë orë mëngjesit në mbrëmje, autori ka përmbledhë, do më thonë ose ki mbrojës muslimanët, ose tjertë që kanë shlu më herët, rreksoj teme, i kanë përmbledhë për haditheve ndryshme. Dhe jo që përmëson pra ka të regu që do të mi përmbaj kësoj radhiti. Madje nuk është mirë mi përmbaj të radhitis. Nga se nësi përmbaj të radhitis, ti për e bën një vepër që nuk ka bazë në sunet për nga mesëm. To një radhiti, një form, kjo radhiti është form, të ashtë pjep që ti adurimi një form që nuk ka bazë në argument për nga mesëm. Pandaj mundet me kalun bidat. Pandaj mas mitë është që mi përzi. Kur mos mi bën në njëntën radhiti edhe mi përzi vazhdimisht, do ditë. Kjo është edhe më mirë nga ky aspekt, edhe nga aspekti tjetër është më mirë që ti domethënë je më i përqendruar gjatë dhikrit. Për arsye se nëse mëson dhikrin për mend, edhe gjithmonë e thuhet në të njëjtën mënyrë, atëherë ti domethënë e thu sikur robot. Pa u nal, pa u përqendru. Mirë, po kur nalësh, më thon tash po ndroj vendin kësaj, po thon më tjetrën. E kështu me radhë kjo të bën që më kanë më i përqendruar gjatë dhikrit.